Rikthehet historia e divorcit të bujshëm të Bexhet Pacollit dhe Ana Oksa, ajo i ktheu mbrapsh gjithçka. Një nga divorcet më të bujshme është edhe ai mes biznesmenit Bexhet Pacolli dhe këngëtares me origjinë shqiptare Ana Oksa. Lidhja e tyre nisi në vitin 1999 dhe përfundoi në 2002-shin. Ishte një problem shëndetësor i këngëtares që i bëri bashku. Pacolli dërgoi dy mjek që të kujdeseshin për të. Për ndarjen e tyre Pacolli fajsoi motrën e Anës, e cila sipas tij ishte xheloze për raportin. Ish presidenti i Kosovës ka rëfyer se Ana Oksa i kishte kthyer çdo dhurat që ai i kishte bërë pas divorcit, duke e cilësuar një zonjë fisnike. Në një emision, ai ka folur pikërisht për këtë divorc. Ndarje bujshme, ai në fakt ka thënë për emisionin se kishim një mosmarrveshje. Flinte ditën dhe punonte natën, unë flija natën dhe punoja ditën, kështu që nuk takoheshim, në librin e tij shkruan me shumë seriozitet për këtë. Edhe mënyra se si iku ajo duke i thënë se nuk kam nevojë për asgjë tënden. Momenti i ikjes së saj është i barazvlefshëm me gjestin e Pacollit, kur i çoi asaj dy mjek dhe ajo ja di. Kjo ka pasur një nga dasmat më të bujshme që është zhvilluar në Zvicër, apo jo. Secili nga të ftuarit mori një pikturë të Ibrahim Kodrës dhurat dhe ftesa ishte bërë nga ai. Ka qenë një nga dasmat më të bujshme, ka thënë Iva Tiço, dhe mediatike, dhe një nga çiftet që bëri një bashkim shumë të bukur, po të kishin vazhduar bashkë do të ishte një simpioz shumë e bukur, ishte një super çift, do të ishin të dy të pandashëm. Helidon Haliti. Ky rast i Kodrës është vërtet pikant, por më pëlqejnë shumë si çift, të jem i sinqert dhe më vjen mirë që Ana Oksës, që këndonte në skenë gjithmonë zbathur, ju dha rasti të vishte këpucë në dasëm. Duhet patjetër të vishte diçka fantastike, sepse donte patjetër të shkelte skenën në pamundësi për të shkelur burin e vetë.